7 marsi, dita e mësuesit të shënohet të sot në të gjitha trevat të shqiptare. Më 7 mars të vitit 1887 në Korç, u hap mësimtoria e parë shqipe. Në këtë ditë të shënuar vlerësohet kontributi dhe puna e mësuesve për mundin e dhënë me vite të tëra në procesin edukativ arsimor. Por sa vlerësohet një kontribut i tillë në Maqedoninë e Veriut, mësimdhënësit nuk shprehen edhe aq të kënaqur dhe të vlerësuar nga ana institucionale e shtetit. Profesoresha Gyltene Raxhallari thotë se viteve të fundit arsimi në Maqedoninë e Veriut nuk e merr vlerësimin që i takon. Mendoj që arsimi nuk vlerësohet sa duhet kohën e fundit, ndërsa sa i përket asaj se a mundemi më mirë, çdo herë ka mundësi që të jemi më të mirë, edhe sigurisht nëse synojmë të konkurrojmë me vendet tjera, do të punojmë edhe më shumë dhe që të kemi sukses edhe të jemi konkurent edhe në tregun e jashtëm. Mirim Etusha, një mësuese me një bagazh të madh mësuesie, tha se ndihen shumë të vlerësuar nga ana e nxënësve dhe prindërve dhe marrin shumë mirënjohje nga ana e tyre, por jo edhe nga ana e shtetit. Sa vlerësohet, ta shkrit për më varët edhe prej sistemi të arsimit sa vlerësohet, mirë po ne nuk duhet që qëjmë sa na vlerësojmë. Në qovë se ne vlerësojmë vekten tonë, atër ne jemi të vlerësuar. Unë e si mësim dhe nëse e vlerësoj vetën time. Faleminderit shumë për nxënësve, për prindve të cilët na vlerësojnë, e din punën tonë që e bëjmë për fëmijët e tyre, edhe neve na mjafton, po tjetë edhe vlerësimi nga ana tjetër edhe ma shumë, atër normal që edhe shumë më mirë do tjetë. Po normal, edhe pse vlerësohemi, mirë po duhet më tepër, për shkak se ne jemi baza e shtetit. Se sa vlerësohet puna e mësimdhënësve në Maqedoninë e Veriut mund të shihet edhe përmes grevave ose protestave që organizojnë mësimdhënësit, ku së fundmi 5 universitete publike kanë protestuar për rritjen e pagave të tyre, të cilët janë lënë jashtë marrëveshjes kolektive, për rritjen e pagës prej 22%. Ndërsa një vit më herët, shkollat fillore dhe të mesme kanë mbajtur grev një periudhë të gjatë derisa kanë arritur marrëveshje me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës për rritje të pagës prej 15% dhe jo prej 18.4% sa dëshironte Sindikata e Arsimit dhe Shkencës.